Fushata kombëtare kundër dhunës në familje këtë vit synon përfshirjen e burrave dhe djemve kundër këtij fenomeni, që ka shkaktuar jo pak viktima dhe të lënduar. Fushata startoi mes ditën e së hënës në qytetin e Durrësit dhe do të vazhdojë deri në datën 10 dhjetor, që përkon me ditën ndërkombëtare të të drejtave të njeriut. Në kuadër të këtyre ditëve kushtuar dhunës në familje, Bashkia e Durrësit dhe Qendra për Zhvillim Komunitar Sot për të Ardhmen shpërndan para Pallatit të Kulturës broshura informuese, flet palosje, fjango, mesazhe sensibilizuese e tjerë për t'i bërë të gjithë aktorët e shoqërisë pjesë të kësaj fushate. Këtë vit 16 ditët e aktiviteteve kundër dhunës në familje zhvillohen nën moton Djemt dhe burrat, pjesë e zgjidhjes. Tregoni se jeni kundër dhunës. Sipas organizatorëve, fushata e këtij viti synon përfshirjen e burrave dhe djemve si pjesë e rëndësishme në luftën kundër dhunës ndaj grave dhe dhunës në familje dhe ka si qëllim të promovojë modelin maskullor pozitiv, të ndihmojë për të dhënë fund dhunës së burrave si dhe të krijojë partneritetin me djemt dhe burrat për eliminimin e dhunës ndaj grave.